Gëzuar. Xheri, faleminderit për mikpritjen. Futbolli një edhe dyta, kur e bleva një biciklet me pare të synetisë. U smuna me kancer. Si e luftove? Lyp, lyp kohë, pa i, pa i budalla, çka të bërë. Nuk e di a je budall se ti je gjallë para meje. Po se e kom pas një mbështetje qaq të fort, sa që unë nuk mujta m'ia kthy. E kom pas grunë, Valbona. Ajo ka qenë shtylla jeme më e fortë. Tani gjitha i humba. Prej 5 motrave, prej 6 fëmijë sa kemi qenë, unë kam qenë më, më, më të interesuarit me ndihmu nanës në kuzhinë. S'ta shumë nxe puna. Hajde, shkoj! He, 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 he! Shkoj, shkoj! Po të lo pa dhim të Pa ganja dhim. se ma rahat je me ganën se me mu. Pa shamu Se unë por, jam demelic. ndash me ditë, po. Smrazi si rune sa ma Dalu pak e hit ma syrin se m'ke zë merak. Po mirë të dashur, ju prezantoj Ola! Ja këtu, ku është Ola? Po më sheh Ameli që pe kqyri cigaren edhe ka. Veç për më veç, ta veç. Ndash beso, ndash mos beso, me një ti, me një ngrenë e detit, filteri ju marrë. Shurina Trëndelina. E din çka kanë folë plakat për ty kur e udhëheqje emisionin çka ka me unë. Një kombinim e kom bo. Diçka me pranverë, se pranvera po vjen, edhe diçka me dimrin, dimri që po shkon. A ke bo dhe thënë ti? Jo. Unë ju kom mbledh qa po të ma shumë. E, edhe me bo me hongër dhe me ju mbledh ku ki pa mre ti. A që ka shpia Xherit. Hajde, he.